комисионно ще бригачан, каран си тмал. Пара се скрехни пушка трегони нерс. Сега ти е нукуш хипли дема. Попол е пред. Κάτσε καλά, παιδί μου! Δεωμάτω! Τον γκρέφσα την κάμπ. Σίγο, σίγο. Πας και είναι η βράρη γίτ κτα πέσκα. Χιαβάτε. Νου και βράνε, πονίκο! Βρίσνει πέσκ με ραζίγμα διαβά.
Πάρτε το ψάρι, κολοπούτσι. Δεν είναι πεσκατάρι, Έμι. Είμαι κορφιότ. Εύρα, είδουν είναι τεντ, είδουν οι πέσκουν, οστιού οι, λέβο γιου οι ματάν. Είδουν είναι. Όπα, όπ, όπ, είδου! Του ίσουλ δούκετ σι χαρούαρ νγα λούφτα. Με κάλβο σιν σι καλαούς μάσε δω τα κέμι τλέτ. Μπάσε. Μα αν διέν ζέμρα νμπρόμι δω τιέμι πρσερ ίν Σιπρί. Δω τιένι πρ δάρτ νγα ούν. Τρουμ γόια, στο γιόμ τρουμ γόια. Ιού δω τ' έσνι λάρτ. Μα πρίσνι τεκ μαναστήρι η βιέτρ. Ουν δω τ' σκοϊ μπρέγου δέριν πσάτ. Μυρου πιέξι. Μυρου πιέξι. Ντίσνι βέτε μούδον. Μα τάν μάιες δούκετ μαναστήρι. Καλημέρα. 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 Zohet shërbëtori perëndis Kristo me shërbëtorin e perëndis Eleni, në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amin. Për paqen e tërë botës. Urat, kush daskali? Dhe për bashkimin e të gjithëve. Arë njerës të armatosur, urat. Leti lutemi Zotit që ta bekoj këtë martesë, si t'kanesh në Galilë. Po i ikë, mori pa, ikë. Thank you.
παρακαλώ να πείτε εγώ την αράδα μου. Δεν παρακαλώ, κύριε, δεν παρακαλώ, κύριε. Δεν παρακαλώ, κύριε, δεν παρακαλώ, κύριε. Δεν παρακαλώ, κύριε, δεν παρακαλώ, κύριε. Γεια σου. Γεια σου. Κρκόι κάλβασιν. Nga vjen ti, more mikë? Për të jetetit, Gjergja. Pas ke gjetur ditë tërë se vlatis Afrikasit. S'tit ke gjë. Si ndodhi? Kalvosin e varën Gjermanët. Familjen ja internuan, nuk tjetë se ku. Shtëpije ka të ndisi që ishe shkrum. Po edhe kështu si qështë, shtëpije të sot është pret të zonë. Nuk shuhet kolla i fara, more mikë. Jasu. Jasu. Vërë aty në kartë, se na do gjimali. I thua i ma vrisë të kthejet nga kurbeti. Thua i që buka në sosi. Thua i se vajzat u bëm për të martuar, po burrat nuk ka, se burrat i mori lufta. Thua i dhe këte, se djalit i shpifur një sëmundje ligë, dhe shikojan dhe nga Amerika, mos gjenë në një ilaq për ftonë. E shkrove? Po, kartën të shkrove. Ti gjitha gjdeshe ja thash, për sot kaq. Korba unë, po mua, zoti Vasilikovs. Edhe letrën të ne do të shkruaj, për jo sot, njësër. Efkaris, jasës. Jasës. Deti është i ftoftë, pirë. Baj e shalë. Andrea. Ma ki kujdes t'jali? Mos ki mera, knena. Mos ki mera. Hajt miru pafshim. Petro, vishu se dëftohesh. Ma ndjet në zemra ndryshe. Te kalvo si i kishim gjitha shpresat. Ta gjem vete ta marim. Mos unë zito. Ishte i vetë mi njëri që i njënim në ishu. O ta gjem vete ta marim e forcë, o të kthejemi pa kryer misionin. Rrug tjetër s'ka. Pse të kthejemi? Ne nuk do të kthejemi pa e marë. Gjyqiti ka filluar me kohë. Mos më basë më kohën me fjalë. Fëmijet kam vante lallin. Vetëm do ta kemi të vështirë. Një njëri tjetër në ishu? Kalimera. Kalimera. Veshëm të takonim zotin Mavrojani. Po. Jasu. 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 Ka kërkoni? Të pas kanë lënë sytë zotin Mavrojani. Së më mbake më ndëfare. A jime takuar të kalbës i silja malë për të. Nejse, do të merem i vesh. Po që kërkoni o njërës të uruar? Gjdoni nga unë. Unë nuk blej. Na thanë që shetë. As blej, as shes. Po së shite, mund të këmbejmë. Shkoni o njërës të resë. Më linë i rehat në halet e mija. Edhe ne halet plot kemi, ormik. Ledi qajme, të merem i vesh si burë.
Na shkruan dhe se na priste. Urdhroni. Gjori Kalvos që i ndritë shpirti atje ku është. Si ndodhi? Akoma edhe sot nuk e morën vesh se ku që kalzoj. Gjerman të erdhën fare pa pritur. Ajo varje në mes fshatit në tronditit gjithve. Jo se kam gjakun tim, po, ishte djalë kapedan. Fare pa pritur në uprish gjithë puna. Janë mi të mi. Kalos sirtate. Se u gjatë shtë. Tapim më i gotë. E po, gëzuar. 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 Jena, jete, ju bëftë mirë. Gëzuar. Jasas. Falemderit. Gjermanët vinë shpesh nishu? Vinë, thua. Kur të teket? Kur s'ta merë mandja? Ne kërkojmë një njeri këtu nishu. Jani Koqo e quajnë. Jani Koqo? Po. Ska Jani Koqo këtu. Kalvo si për këtë në shkruante. A i është këtu. Dhe ne du t'a marim. Që borgju ka e njëri? Nuk ka borgj me ne, por me Shqiprin. Mallkim të rëndë mba kam bivete. Urdhroni, merë në rush. Faleminderit. Faleminderit. Mavrojani, si kur t'i gjenim edhe ndonjë nga njerëzit tuaj e të bëjmë roja ti në liman? Po. Tani për tani do të rrini këtu. Nesër, dhënë të zoti, kur të vijan nia me postën me pasagjerë, hymë në kafene. Të tjera t'i regulojmë. Hare gëzuar. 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 Ju kam gjetur, e? Ja gëzuar. Gëzuar. Mos e qëllo, nuk është mirë kështu dini. Nuk e pe që bënë, një pëllëm shejtani dhe i ditë gjitha djelzit. Me bindje dhe urësi, dhuna veç të këqia sil. Shta bëj ty, zoti Vasilikos. Po ky loj mileti e do me dru. Urdërora, meri. Ti mire ke, po jo për këta do piqër. Fëmija, fëmija është luar. Fëmija nuk do për këdhelur, do të rbjet e tjera. Si janë gjitha të rbjet e të mirat, Dionisis. Edhe urata, kështu thot. Burit e liga i vjen nga këmbët. Ja, su Dionisi. Hajde, kapetan. Urdhëro ulu. Tregoja dhe njerë kapetanit. Flisni gërqisht, ju a thash njerë. Qinë dherë do t'ja u them? Qishin ato? Kor fjatë. Mrisni pesh, ikën në limane me detë. Po pesh më në lanë. Pa si, jore. Nuk kanë gënjerë. Po mua pse më ndoqën? Si kështu. I mbiri paska, por gjitho gënjeshtra. Pseftë. Nuk jam seft. Marrë shtëpi. Ishin kontrabandist. I pash me sytë e mi, ikën. Se shko për kontraband tani. Çfarë ka ai? Fëmi është. Na kanë bërë të mos i besojmë as këmishës që kemi në trup. S'ka faj vërtet. Për ditë po dëgjojmë jo do zbarkojnë anglo-amerikante, jo do zbarkojnë australiante. Australianët? Australianët të shua në kret. Moskoro, moskoro, këtësës. Shkurjore, më tajore. Ma duer nana që ju kollu në fëmijët e lukës. Alla, amore, skuqyli. Që filloj e kome, amore? Ka që ka? E lavo? E lavo i pa? Ku nuk fu
futesh e shgryesh, në një ditë jo qeren, po dhe murtajën do të nasjellësh në shtëpi. Hajde futu prëndan nga toqë. Në pas të djallo, aty të rish. Aty të rish, brënda. Fëmi i prapë. Ik, ik, pa! Mos ashtë në dartë në shpise, do t'ak pus kokën babaj si të zogut. Heq më poli belaja me këta haram djallë. E pas kam haruar derën hapur. Shkep, si që? Nësë në ditë pa më lyër kokën me atë ilaqin tëmë. Zoti Vasili Kosi në ka shpëtuar jetën të dyve. Ilaqet e ti, si shkoj dëmu, si kur ta di që pi edhe helë. Thot ajo dhe vu në kokën ti me edhe ilaq. Pa jo për të mirën tënde, mendoni. Po kur osë mure nga tifo, ku shëroj? Apo do të më vëshloj dhe mua? Jo, në ndezëm që jenë kishtë ditën e mi tëmë. Ky ilaqit përcëllon si kur të edhim prush në kokë. Shpejt, zoti Vasili Kosi, sa më përcëllon. Iki, idho. Vrap, shpejt, në detë. A, si ndjeshte? Ndjeshte një qik pare. Shtu nuk do të shërosh kur, do të mbetë shërosh gjithjetën. Le të mbetë, ka dhe ka pedante ti këshu si unë. Njëri, syrin e kishtë të mbuluar me një nap të zezë. Ma ka të reguar në cus kalvusi, le që kam parë dhe vetë. Mirë, po do të shanë shërosh. Kujtë jam banë, ishtë dëpunë. Ja aty, më poshtë. A aty. Ashtu. Mjafton tani, dil. Ku ju dolen ata njerëzit e panjohur? Ja, atje. Prandaj s'ka pa të të sot apo, se i ka. Sot do të cilë pa tjetër. Po ti pse u friksove? Që ishin ata? Ku shkuan? Ikën. Ku shipa? Babaj, po mua më kujtua jo ditë, kur erdhen Gjermanët dhe varën kalvosin. Po ti isha atje, do t'a kisha shpëtuar. Do t'a kisha futur dhe guva e shkëmbit zi. Po pse varën kalvosin? Hajtë, hidhe të një. Interesojnë vetëm të ardhurit që janë vendosur kohët e fundit me banim në ishull. Ja i djali me kapele kashte. A i djali me atë vajzën. Jo, jo. Tani që erë dhe anija,
Shumë për e tyri do të shojmë kafene atërë. Urat, burit e keqa i vjen nga këmët si Akilit në troj. I që ti ornisun? Dionisis, këpucet e mija kanë me shumë nga këto peronat e tua, se sa shollë e lkur. Eh, stër gjen nga ty, urat. Oh, burit e keqa gjithmon i vjen nga këmët. I që ti ornisun? Ashtu? Një minut. Do t'i bëj unë që... Ky është valtari i njohur nga Janina, stavri kacaruos. Ndërsa ta që luajnë orkestër, janë vëllezër Dominikos, strehuar para ca kohësh këtu bashkë me motorën këngëtare, që dje ka vënë kurorë në kishë. Janë dhe disa robër italianë, po i ruajmë nga Gjermanët dhe rrinë në malë me bakti. Po do të vinë edhe të tjerët. Kafeneja e mbledh gjithë. Këtu është parku i shënëmëris. Carlos Tomicho! Ja su përpa! Adore, Micho, hajde! Mos u jasni, mos u jasni! Hajde! Si të është dukurjeta në këto 80 vjetë, babush? Si një gotë uj i freskë të t'i. Ja. Dhe kja koma etje? Malkuar qofta i që s'ka etje. Ky është Micho Varfanjak, posteri fshatit. Lërdishmi, kapetan Lam. Do të të tregoj një histori të vjetër veneciane? Emër Micho, fol, fol. Është një histori që kam parë të luhet në teatro. Është histori e Desdemonës. Dhe më të bukurit, dhe më të emlit, dhe më të bardhit pullum që fluturoj në këtë bot. Kështu i tha i dashur i zemrësaj. Ato leshat e saj, ora, më, gjyrë florini. Një të vjeti! Papo, trimat flok dredhur të Venetikut i vinin rotull vdisnit për te. Mirë po, ajo... Si e shpirti njeri ju të vazi. Shtas gjas. Ajo hodhi se vda me një harap të zi edhe buz trash. Otelua imi dashur, i tha. Gëzimi në buz dhe tua, tha, do të bje unë, i tha. Shtas gjasim. Shtas gjasim. Shtas gjasim? Micho. U martuan! U martuan! Hajde, farbat, Micho, hajde. Edhe që aty ikën, edhe vajten në Venetik, se aty e kishte punën e i. E atje, në skend doli edhe një oficer i bardhë. Pa, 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 një shejtan. Jësë ishte njëri, e ishte shejtan, e ishte djallë i vetë. Ja. Edhe, ishte edhe një shami. Po, ishte shamir, tamam, shamir e vërtet, po duhet këtë qenë helmua me magjia, jo, se Otelua luajti nga mend të fare. U bë gjelos. Jo, më. Edhe një natë, më falë një raman. A pra të natë. Ajde, Gjamiqo, ta mbushëm nga një, ajde. E zuri Desdemonën nga ato gërshetët a i, edhe... E mbyti, të shkretën me gërshetat e saj e mbyti. E bukur kjo e zëri, e bukur. Lumë goja, Micho. Bukur, Micho, bukur. Na knaqe, po tani na thuaj lajmet. Në ndecet angleze në bregdetin shqiptar, garnizoni Gjermani Korfuzit ka filluar që të lëvizi, natën ka patur lëvizje në ajë, në tokë edhe në detë, letër nga Vasili Qinja, matu një herë, matu herë, ishulli rezikon që të pushtohet. E kujti duhemi ne, ne jemi një thërime pavlerë, ishulli harrorë.
Ishulli ka rrezik të pushtohet nga anglezët. Ishulli ka rrezik të pushtohet nga gjermanët. Mm-hmm. S'jemi pa vlerë. S'jemi pa vlerë. Shikoj pakatën në tavolinë e tretë. Ai që këndon është profesori nga Kreta, Shergji dhe pianec. Por ne nuk e njohim mirë. Shikoj, shikoj. Pse i thon profesor? Ashtu i pëlqen t'i thon. I thot vetes edhe pirat. Mister dhe zonja Beso? Kalimera. Kalimera? E la bukali me taksa. Taksi? Efkarista? Ti duhet ishe martuar me një mashkull puzara. Me një gjahale pishum. Pra ti duhet ishe martuar me një mashkull të vërtet që të bëje një karrocë me fëmijë. Sevka! More manga! More prostiqe! Lusulla! Oriste, ke zisa unë vajza kusulla. Ska gjë, leta në kojca. Kështu do të lindë dhe më mirë. Shkojmë. Dyshon të kaj? Jo, po nof ka profesor se si mu duk. Ai që kërkojmë ka qenë profesori im. Hajde këto mërë pusht. Bush. Pa se kusht më një, e? Hajde dutë. Kur humbe atë natë në bigjos në Napoli, unë të dhash 50 dolarë, more maskara. Në lërë rehat. S'te kujtohet, e? Apo bënë si kur nuk banë mëndë. Unë nuk pyës për 50 dolarë, se jam pirat. Apo pëse s'let? Apo nga që su takuam bashkë në detë, po në këtë hale. Po shone më pusa! Më merë për njëri tjetër, ormik. Jo, më jo. Posu me e borgjën mua, sa ajtë pim këtu të dy. Ikë më lërë hatë, po të fërë. Atere, në je borë në tamban, ajtë pim këto. Në mos po je pushtë. Asë më në një gjahë, e! Qarë përës më turë! Jëtë kukërë njërë! Kep nga mare dhja mërë. Ata që po vinë tani, nuk i njofë. Duhet kënë arru tani me anije. Ndërsa ata që po luin karambolli antanët, lindur dhe rritur këto. Ky është Vasilikos, tregtari i Bamirës. Kur gjermanët varën kalvosin, mësuesin tonë të nderuar, hapi një klasë në kishë, edhe filloj të mësoj vullnetarisht të mirë. Ka ardhur nga Athina. Është zemër gjurit të Riziu, se gjatë një bombardimi, ju është dukën pa name, pa nishan, gruaj edhe dy fëmijët. Po kote fundit, buri kuror me zonjë Kristull. Vejushën, mamin e fshatit. Shpirt njeri u pas të fatë. Buri pa grua shkop i tha. Një Basilikos, urdhëroni një minutë. Hajtë, buqët. Bëhet djallë, s'ka gjë që s'bëhet. Po ti nuk e bëndot. Vë bastë se dhe ti nuk e bëndot. Sa?
Nga një gotë për djeshë. Unë nga dy. E lakë si qire Vasilikos, e këfirë dhe nga i gotë djema. Të lumë të Vasilikos, Stavro në banak. Jasu Vasilikos. Kot hajt me për, për tip fiton nga 2-3 baste, apo jo Vasilikos? Vashki bim. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Mundet? Në këna i si. Si do të luajmë? Me 101, fundit me dispondit. Nuk e një luajtur kështu. Në Selanik, vitëm parë. Filoni ju i parë. Ne e luanim ndryshe në Athini, vinim drunjza në mes. Pa hajtë, me që je i huaj, bëjmë regullin tëndë. Qaj. Nuk do t'i vëmë gjë për sipër? Qëfar? E po këta e kanë se hirin me t'paguar. Ha po jo, kapitan? Në kaloj, kotë në kotë. Duam të lagim edhe me. Dakor. Liorea. Bukur fart. Dhe një pik me i dora, jepi Vasiliko! Se kam parë kur të luaj me kaqinatët. Se dhe kjo djali, se lua ka keqë. Pikë vërtet që zbëhet. Asaj që më kam suar mua nuk e bëndot. Po, po, Vasiliko, ashtu është. Shqit, qëko ditje djelëzuar. Qëllë dhe mishë qëllë a keqë? E kam thënë, a i mutë i ditë të rilet e botës. Që të mos kujtosh zotëri se ta vura bilën qëllimisht keqë, vendose ku të duash, lëvize me dorë. Lojtarët nuk i prekin bilet me dorë. Atëre vazhdojnë. Djalosh, Vasiliko si po tregohet fisnik. Po se bërë këtë pik, i lave duart nga loja. Mëshira, a mund të quhet fisnikëri, kapedan? Jo, të pifsha dolin, jo. Atëherë unë do të luaj deri në fund pa mëshirë. Një krishteri i mirë nuk ka kuptim pa mëshirën. Unë them që kjo lojë është një lojë lufte, zotëri. Edhe lufta ka vetëm fitimtar dhe të mundur. Atere vazhdo të mbasësh. Shumë mire, qire Vasiliko. Rejtike.
Bravo, Levendi! E keni radhën ju, profesor? Sa pik? 13 pik. 13? Në mërë tërës. Po pëse më qëvoni, profesor? Pse nuk jeni profesor? E ke gabim, unë merë me trekti. E sigurim nga tronë me dika tjetër. Bile asë në karambol nuk jam profesor. Po dridhe dora, Vasilikos. Mua nuk më dridhe dora kur. Një qind, e fundit me disponde i qirje Vasilikos. Bravo, Vasiliko! Bravo, qire Vasiliko! E hom me djelesh, të paralem rova. Shpresoj të fitoj ndeshin tjetër nesër. Ta një merë nga një godë. E po, urime dhe... Hajde këzuar. Hajde këzuar. Këzuar. Më falni mu. Zoti Vasilikos! Qke s'jel? Miel, krip, bajguri, shqe... Në depot tjitha. Bjok të si bjok! Jorgo, jepu krip, miel, bajguri, shtë ke nevoj? Taksi! Nuk naqit është ti? E, a i qoft jep falas. Sot dramit nuk vlejnë as një qerek. Kam pa në pire gratë të shtynin karot e fëmive, të mbushra plot me dramit për të bler vetëm një bukë. Zëri lëvizjet, a i është. Nuk është e mundrare. Ju nga të roni. Êshtë jetë njeri ju. A i është jam i bindur. Mosë në zdo, Andre. Vete dëmë pari qio. Që keme vrojani? A i është, unë e një. A i është miku im. Po si e bërë? E di unë. Mora na e trego. Sanati nuk tregojt. Lojshte. Pa hajde futuni në detë se sot duhet zëm pa tjetër o këta porët.
punojnë të fterë. Djalosh, mos u mërzit. Vasilikosi është steke fort, po ti do t'ja marrë shakun, se lozi e mirë. Ashtu shpresoj, kapetan. Uzo për miku. Nuk na njohë. Ky është miku im, kapetan Lambros. Nga i kemi? Nga Brie Matan, nga Shqipëria. Po ne që në kemi miqë, marri me jatin. Vjetë isha vetë atje në kohën e zisë, morën bukë. Është dhe miku i Kalvosit. E, Kalvosit, dritë shpirti. Hajde, qoje. Vizuar. Ije. Yeah. Nesër, do të fitosh lojën, se do vë basë për ty. Barba, unë nuk jam as lojtar karamboli edhe as trektar. Jemi një grupë partizanë shqiptarë që kërkojmë një spion të fshehur këtu në ishull. Jani Koqo e quajnë, por ai ka ndryruar emër. Gjallës e vdekur, duhet ta marrim spionin. Nga ju kërkojmë të nëndimoni, popullu ju në pretë, dhe nuk do t'ja uvaroj. Kapitan Lamërës. Më mirë një krusht mjell. Kalon nga shpia sonde. Efkaristo. Kapedan. Ne dyshëm dhe Vasilikosi. Së shte mund. Qëton këta, mërë kushori? Edhe mos më besorat. Nuk është mundur. E keni gabim. Unë e thash në mënyrë pak të zbutur. Nuk dyshoj. Por kam bindin e plot se ai është, e njoha mirë. Mirë, mor djalë. Ju dyshoni, por ne e njohim për burrë të mirë. Nuk dim as gjë të keqe për të. Fjala është që e çmuar. Ajo nuk lëshohet kollaj nga goja. Mos e nxitoni. Nuk e kemi zakon ta presim mikun besë, aq më tepër që tani e kemi birë të fshatit. Birë tonin. Ma mëson edhe fëmijët. Ne nuk kemi asnjë rast që të flasë kundër ti. Kaq sa thatë ju, nuk mjafton. Njerëzit ngjajnë, ky nuk është fakt. Në luftë s'ka ko për shumë fakte. Unë e njohë vetë, e kam patur profesor. Në luftë, faktet dhe inatet e njerëzve të mpleksen keqas. Nuk është pun inati. Veç nderin të arruajmë. Miku të adivëndin e vetë. Se në arshin kështu dhe të tjerë me dyshime për ju, si të bëjmë pasaj? Duhen fakte. Po qindra të vërarë dhe të djegur gjallë, gjaku i tyre nuk është fakt. Edhe tek ne u kalzua Kalvosi. Po kush se? Ja, shtu. Mali për ju erdi, e jeni sa më shpejt. Kjo nuse Mihalit, por ndohet nuk po lindot. Do shkoj prapë.
Dhe zote e lirojt derin dark. Qke? Asgjë. Dimitër, Ella, Ella. Të dua, Dimitri, të kishim dhe ne një fëmijë. Jo, ma Borejani, ne nuk erdhëm kotë. Kalvo si na shkruan dhe se a ish këtu. Po kush është se Kalvo si shkret ka vdekur, në të vdekurin nuk plasim. A i do në ndikmon të neve. Unë nuk mund të dalë dëshmitarë në emër të ti. Ma Borejani, tani këtë pun duhet të bështi. A e kuptoni, o njërës, e kam mik. Po të mund të kështë sjela i lachat nga Korfuzi, gruaja imi do të kështë vdekur, bashkë me djalin, do të kështë shuar në atë botë, me të tjerët. Mi dha papara, falas. Pifoja për pak se nuk e shoj ishull. Ne nuk kemi ardhur të bëhemi armiq me ju. Duam t'ju bindim. Ai është kriminal. Ka bërë krime. Dhe për këtë duhet t'i jap llogari. Dëgjo këtu. Mua deri këtu m'ante çapi. Nuk marr rin qaf kot un. Deri me der, miqësia me miqësi. Po të doni shtëpinë time hapur e keni. Jasu. Ta rëmbejme dhe tikim. Ma tua, tjena pret. Vështirë do t'a kemi. Se po nuk bindëm njerëzit e ishullit, nuk ndajemi si miq me ta, por si hasëm. A i ka fituar emër të mirë. Besa është besa dhe këtu. Po të rëmbejmë ka qak që dhe të ikim. Pas do të nëndjek mëria dhe urejtja një popullit të tërë. Nëzire letrën. Pa që letrën? Unë kam shohë letra. Unë jam bështirë. Mos më nga të rani. Nëzire letrën se të vrava, mos më pradhis mua. Po që keni me mua? Nuk e kuptoj si që letrë kërkoni. Na? Meri të gjithë. Vetëm aman mua më lini këtë i ti. Se unë jam miqë, miqë postieri, miqë varfanjaku. Kështu më të rrasin një gjithë. Nërë. Thank you.
gojela. O, se on mirmone, niko që erdhe. Musi ke par një daskalin? Jo, zonj. U bë shumë ko që nuk ardhë në shtëpi. Më ranë këmbë duke e kërkuar, nuk kam më fuqi. Gjeje, niko. E gjithë, zonja Kristu. Më rofsh. Mos u bëj me rak. Riti. Më rofsh, niko. Mere, më ka porositur disa e daskali për ohta pot. Sot e kapa. Oh, mare, niko, që më gjeti. Po pse më zitesh, zonja Kristu? Të ta gjej unë. E, fkaristo, niko. Venin e ti, pota. Ju jeni Jani Koqa. Unë kam emër tjetër, jo këtë që thoni ju. Mua nuk më njihni profesor? Jo. Për herë të parë ju shoh. Dhe profesor s'kam qenë ndonjëherë. Para disa vjetësh në Shqipëri, në shkollën tregtare, më keni dhënë mësim. Dhe emri juaj i vërtet është Jani Koqa. Emri im i vërtet, zotëri, është Dimitër Vasilikos. E njihni këtë njeri? Jo. Jeni ju. Bashk me miqtë tu Gjerman. Së bashku keni kryer krimet kundër popullit. Sigurisht i flisim për qartë, zotëri. Shikoje, kapitan. Gjason shumë. Ju nuk jeni tregtar i zakonshëm. Dhe as mësues i thjesht. Keni drejtuar rrjetin e spionazhit në Shqipëri para ardhjes së Gjermanëve, duke u fshehur si mësues në shkollën tregtare. Me ardhin e tyre në Shqipëri spionuat bazat e luftëson dhe nënshkruat masakrat kundër popullsis pa fajshme dhe të pambrojtur. Duke që mësues, thoni me fjalë se mbroni lirinë dhe demokracinë. Po mjetet tuaja janë lufta, fashizmi, spionazhi. Ju jeni subversiv, më rëmbyet me forcë, donit me ekzekutoni. Populli shqiptar për krimet e bëra ndaj tit ka dënuar me vdekje. Ju s'keni fakte. Do të t'nxjerrim të gjitha faktet. Ja shtatori vitit 1923. Kudo që të fshihesh do të të gjenim. Është akmarrja e një populli që të kërkon. E një doktorin Hoffman Korfuz? E një, jemi miq, kemi qenë shokë shkolle. Çfarë i shkruan në letrat që i dërgon? Punë tregtie. Këtu flitet gjëja për tregti. Doktori nuk është tregtar. Pse ky merak për mallrat dhe me kaq urgjencë? Punë private. Përse duhet të spjegojmë për të gjitha? Kush të dha këtë letër? Zoti Vasilikosi. Po, unë nuk e di se shtot letra. Sa letra unë? Se është ndaluar. Marë edhe japë. Ja, zotri, këtë punë pa fajsh me bëj unë. Marë edhe japë. Të më besoni, zotri, unë vetëm miqovar fanjaku merë edhe jepë. Vetëm kaq, marë edhe japë. Ke marë dhe ke quar shumë merë letrat e Vasilikosit? Shumë. Shumë. Pse vetëm të mjetë, të gjithë fshatit? Ku i qoje letrat e ti në Korfuz? Të jatroj Gjermani syvet. Po. Të gjithë ne e dim se jatroj syvet në Korfuz është agenti Gestapos. Unë nuk e di këtë, kapitan. Kur e ke quar letrën e fundit në Korfuz? Nuk e mbaj mend.
Kako? Kura qove letrën e fundit e jatroj? Shëmëri e gushtit, fjetë e zonjë. 15 gusht. Me 16 gusht, unë varë kalosin. Të kemi mbajtur si mikë. Së gjarë për i fshehur që paske qanë, të dinim për burë dhe mirë. Krimet e Jani Koqës janë të lidhura me historinë famkeqet familjes e ti. Me 1913, gjyshi ti, Tasi Koqë, zbarkoj me një gru bazhibozukësh, indimuar nga fuqit e mëdha, për të përmbysur pavarësinë sa po fituar. Me 1939, gjagjaj ti, Pascal Koqë, bashk me të radhtar të tjerë qoj kurorën bërterore të Shqipërisë në Romë. Dërsa pinjolli fundit, Jani Koqë, bashkëpunoj dhe drejtoj tokë me kriminellet hitlerian operacionet për masakrimin e popullësisë pafajshme dhe persekutimin e patriotëve. Ne jemi partizan shqiptar, ashtu si djem tuaj. Dhe ne luftojmë nazistët. Armikun që është i njëjtë si për ju edhe për ne. Ne armët nuk i mbajmë kundër jush. Dhe ju nuk i mbani armët kundër nesh. Kapedani, zoti Lambros, ja u spjegoj qartë. Këtu, në ishullin tuaj, ka gjetur strehë dhe fshihet një kriminel edhe spion i popullit ton, Jani Koqë, që ju e njini me emrin Dimitri Vasilikos. Për krimet dhe vrasjet që ka bërë në vendin ton, duhet ta dënojmë sipas ligjeve dhe zakoneve tona, ashtu siç dënoni edhe ju tradhtarët tuaj. Populli që na dërgoi e pret këtë njeri, gjallë ose vdekur. Ai na është zhdukur mbrëm, po ne do ta gjejmë kudo që të jetë fshehur. Zoti Vasilikos. Zoti Vasilikos. Jam unë, Niko. Shpejt, shpejt. Këtë fshet. Ke thik? Po, ja kam këtu. Hik për bashkë. Shpejt, shpejt. Ata janë Gjerman. Nuk di që, ata kanë ndryshuar robat, do t'a punojnë si me kalvosin. Po pse i vrasim susit, zoti Vasilikos? Dëgjo, Niko, do t'le mërosh me njerë qiri Kristoforit, mirë? Mirë. Shkotani. Mos ik me det, se i shulli ruhet. Fshiu të guva e shkëmbi të zi. Mirë, ik tani. Angel, e shejt! Na kam dimuar në kotë vështira, me madhra dhe ushime. A i mëson fëmijë tanë. Ushoni, more, derdime. Ushoni të të gjoj. Njeriu është pus i thellë. Pastaj, ku i dit? Ka po pëllëtyre, more. Prandaj ne duhet i ndimojmë ata. Qka bërë, vëllëzër? Na e thoni, flisni, ja bëjmë gjyqin që këtu. A i kriminel është kaktar që nazistët dojgjën mjaftë shtëpi, bazat luftëson. Dhe vëram burat pa fajshëm, gra e fëmi. Kapitan Lambros, që bëhet kështu? Të kam pritur fëmijët e djalit. Më thuaj, qëfar ka bërë Vasilikosi? A i është i pa fajshëm. A i është kaktar i vdekjes së kalvosit. Mësusit nderuar, levendit tonë. Niqo, tregoje për para popullit të vërtetën. Unë e qova letën e Vasilikosit. Po nuk dija se qëfar kisha bërë.
прокthevah germanët. Kjo është e vërteta. Vëlezër, jam i moshuar dhe nuk më i mend që prej brigjeve matan nga na vinë këta djem të na ketë ardhur ndonjëherë e keqja. Kurrë, kapedan! Prandaj ti ndihmojmë. Kriminali nuk ka vend midis nesh. Të mos i njollosim këto vatra dhe këtë tokë të bekuar. Ta kapim dhe ta dorëzojmë atë që mbajtëm për mik. Armiku i popullit të ti nuk mund tjetë kur mik i popullit ton, apo i ndonjë popullit tjetër. Armiku i popullit të ti nuk mund tjetë kur mik i popullit ton, apo i ndonjë popullit tjetër. Dërzohu, Jani Koqo! Ja, ja, atje poshtë e guva! Duro edhe pak, se e zumë gjerë. E di unë rrugën. Rise ta dhash tyve. Mos qëlloni vlezër, na duhet i gjallë. Rosim ne këtë trim. Ai është biri juaj. Por a për ne. Në këtë tok. Ashtu le të bëhet, kapedan. See you.
i halal, ma vrojani. Nuk do t'ja uvaroj. Është një jetë dhe një vdekje që na lidh vëlla. Nisun, miru pafshi. Do të përcjellim djerë sa dalojmë u litë në brigje tuaja. Keni qenë miqë në shpinë tonë. Miqë me halet më dha. Bukur paska qonë.